Burimi njofton se në datën 6/11/1979 ka punuar bashkë me Destan Dangëllin nga fshati Menkulas, duke shkullur panxharë në vendin e quajtur Llom. Gjatë bisedës me të Destan i tha Burimit, "Ç'të punosh? Punojmë dhe nuk marim gjë. Ata njerëzit e partis marin sa duan vetë, kurse neve, ne vuajmë. Këta nuk kanë industri, prandaj çdo gjë mungon. Ti e shikon që edhe lopatat e këtyre mungojnë. Përpara merrnin nga jashtë, tashti asnjë njeri nuk u jep asnjë gjë. Janë prerë krahët." Mirëmbrëma Destan, faleminderit që erdhe në studion e shkurt e Shqip në MCN TV. Faleminderit edhe nga ne. Zonja dhe zotrin, kam një personazh jo dhe aq të zakont, quhet Destan Dangëllia. Kjo është një letër, një raport, po. I cili tregon që ty të kanë survejuar dikur. Po, shumë biles. Nga cili vit ka filluar kjo gjë? Unë kam kuptuar rreth viteve 1976. Por si pas konfirmimeve të operativit që më api dosjen në basë 19-ës, unë kam gjetur materiale tha dhe para vitit 76, ndoshta që kur kja qenë në gjimnaz student në vitin e fundit. Kam gjetur aty materiale. Ndërsa në vitin 1976, kanë marrë një raport. Dhe kjo shërbevi si bazë për të hapur dosjen time penale. Se, hapeshin dy lloj dosje. Dosje operative dhe dosje penale. Dosje operative u hapesh atyre që vinin spiunonin dhe jepnin informata, bënin dhe raporte. Ndërsa dosja penale ishë për ataj që nditjeshin për të futur burki. Përse jeni survejuar ju? Për çfarë ju kanë ruajtur dhe për çfarë janë derdhur gjithë këto letra tek operativi i zonës, por edhe më gjerë? Për cilën arsye? Dhe përse vendosët që ta bëni publike dosjen tuaj në emisionin tim? I marëm me rallë. Po. Arsyeja përse më kanë përndjekur, unë e di. Faktisht që unë barova gjimnazin nuk më dhanë të drejtë studimi dhe ata mendonin se unë kam betur i paknaqur. E dyta, babaj ka qenë burg politik dhe kjo i mundonte. E treta, u lindën fëmija, u rritën dhe ata filluan të kërkonin ta arsimojshin. Djalin të vogël që është lindur në vitin 1979, më falë, 69, unë ja vura emrin Dritero. E të kam dashur shumë Dritërojnë, i vura emrin Dritërojnë. Me ideja ime gjithë një që të bëjë një djali talentuarë dhe i tilu bë. I shumë i talentuarë në pikturë. Dhe filova unë të kërkonja. Ata filuan të më përndjekin mua, se unë isha shumë kërkus, nuk linja zyrë patrokitur, me qëllim të jep një djali të një të drejtë. Nuk më dhanë mua, po djali ishë një djali ri, fundin nga mama aja kishë një përbërit mirë politike, dhe mendoja që ndoshta i japën një arsim, si thoshin atë kohë, derin të mesme. Të bënte një shkollë profesionale, sidomos në pikturë, se e kishte shumë pasion. Djali arriti në moshën 13 vit të futë punë në galerinë e arteve në një ekspozitë në Korçë. Me pak fjalë, nuk keni qenë një familje e parapëlqyer për sistemin dhe për ata njerëz që ishin afër sistemit. Po patjetër. Shumë bukur. Pse vendosët ta bëni publike dosjen tuaj për publikun dhe me emisionin Shkurt e Shqip? Kjo ka 1.000 arsye. Unë do mundojmë të përmbledh, pak. Puna është se në fshat raporte dhe spiunllëkja ishin bërë nga një masë e madhe njerëzish. Kryesisht kuadrot që janë prej fshati. Dhe kishte edhe donjë të ardhur prej vendeve tjera. Duke parë se në për të mbledhje, unë e ngrinja gjithmonë zërin, gjithnjë duke u bazuar dhe në mësimet e partisë, se e shfrytëzonja unë këtë gjë, dhe u ngrinja probleme atje. Në mbrojtje dhe të punonjësve, të kooperativistëve, për shumë e shumë hallet kishin. Ata shprenin të gjithë paknaqësira. Jo ishë punat se shprenja unë paknaqësi. Ata të gjithë ishin paknaqur. Pse punonin shumë dhe merrnin shumë pak. Kur them pak,
ata në qofse do të punonin një ditë, të merrin 100 apo 150 pika, u binden të merrin 80, 60, ndoshta dhe më pak lek. Se në fillim jepnin shumë, pastaj i prisnin. Dhe me ata nuk merrnin dot bukën e gojës. Në raportin e datës 10/11/1979, të cilin e ka bërë Dëllenja, po do ta themi më vonë se kush është Dëllenja, thuhet një sqarim që Destan Dangëllia është në 2.A për propagandë armiqësore. Çfarë është 2.A-ja? Fazat e përndjekjes kanë patur disa etapa. Në etapën e parë ishin informimi dhe përndjekja. Në etapën e dytë hapej dosja dhe futeshin materialet në përpunim. Do me thënë ish materiali që jepej nga informatorët, nga spionët në përpunim. Do më thënë e merte operativi e qonë të ndekë të branshme, ishë sektori postaqëm, nga andej kalon të ndrejtorin e parë, ndrejtorin e dytë dhe meralë. Dhe mbasi, merrnin udhëzime dhe kishin për qëllim, për ta futur një person burg, ata do ta sajonin, do ta krijonin, do ta montonin dhe do të futin burg. Nga përpunimi, kalon të pasaj në kontrol operativ, 2B dhe pasaj kalon të në 2A. Do më thënë 2A është i rezikshëm, është i fundit. 2, kur kalon një 2A, ishte etapa e fundit. Gati për... Që prite e rasti të ashi për arrest. E ke pritur? Po, unë asë njerë nuk e desha të keqen, po në dyshime kisharanë. Kisharanë që kur e qova djallën për konkurs, ati do më thënë u binda unë, e qova për konkurim djallën, dhe djali shumë i talentuar, po me një shok që kisha mbaruar unë në shkollën e pikturës, ishte shoku tim dhe ai ishte në komision. Dakord. Kam një letër këtu që ja keni shkruar, është shkrimi juaj, ja keni dërguar Enver Hoxhës. Edhe e nisni i dashur shoku Enver Hoxha, jemi dy qytetarë nga fshati Menkulas, e të tjera e të tjera. Pse një letër drejtuar Enver Hoxhës në një kohë që dihet që kishit këto problemet tuaja? Përse i duhet shkruar një letër Enver Hoxhës? Kjo më shumë ka qenë një taktika ime, bashkë me një kushkuririn tim, shkrimi është aty kushirit, se unë nuk para shkruanja. Unë atë e kam bërë në kohën që kuptova dy punëtor operativë, kishin qenë në devot në një miqësi, dhe i kishin thënë një shoku të kushiririn tim, i kishin në bisedë e Sipri, kishin të kemë, që kemi një dy të majmë në Menkulas. Përse i anisët letrën e Enver Hoxhës? Çfarë përmban letra? Ne kuptuam që ne jemi për të arrestuar. Dhe kjo ishte mënyra tashi që ne të arrestuar që të arrestuar. Ati drejtojemi një herë. Shokut e Enver se thoshin kjo se... Si të arrestuar? Ju arrestuan juve? Po nuk në arrestuan, po ishim gati. Ishim gati për... Ne kishim kuptuar. Nga lëvizjet, nga fjalit që mësomim nga njerës të ndryshëm, ne kishim kuptuar. Pra ishit rreziku vinte afër? Rreziku ishte tashi neve hodhëm atë kokë pilë, si i thonë ati, atë lojen. Ne hodhëm tash, po shpëtuam, shpëtuam, po shpëtuam, si ka thënë. Qartë, qartë. A i keni njohur njerëzit që ju kanë spionuar? Ose që ju ruanin, që ju vëzhgonin? Unë përsa gjeja aty në dosje, atje ka shumë gjera edhe të pavërteta. Ato janë muhabete që i bënin tërë fshatarët. Për shembull, në dyqan thoshin nuk u ka vaj, nuk u ka sheqer, nuk u ka materialet të ndryshme për të punuar në arë. Dhe këto i bënin të gjithë fshatarët. Ndoshta dhe unë jam shprehur. Po, jo se kanë qëndrimi që unë të bëj propagandë kaq të thelluar kundër, por shtetit se unë kisha shpresën që fëmija po rrite dhe t'i arsimoj në një farë fëmijit, e arova vetën, arova pa. Po, të shprehesh Destan, në një kohë ku të shprehurit ishte mungesë edukate në thonjza? Për çfarë edukat bëj fjalë? Mungesë edukate në thonjza, po them. Ai të kuptova. Po, edhe apo unë, ti kisha atë dufin tënd që diçka duhet ta thoshe? Jo, në fillim e pata si duf, po më vonë më sandaj zëmrimi arriti kulmin dhe unë në këtë kohë fillova dhe një lëvizje pak në shokë dhe në miqë, do në të shprej pak në ajësira, ndaj regjimit, ndaj sistemit, se nuk shrif nja në një dritë në fund tunelit. Si u njohët me dosjen tuaj? Kush ja u dha dhe kur jeni njohur për herë të parë? Me dosjen? Po, me dosjen tuaj personale. Po, unë me atë regullimin e ligjit që u bëmë 2015, më 17 unë bëra kërkesën pranë autoritetit dosjeve dhe e mora dosjen. E lexova, e pashë. Kisha shumë vrejtje për dosjen, po me gjithatë unë e mora. U mjaftova me aqë. Se të paktën, po nuk ishin zbardhur akoma këta
që ishin me pseudonime. Absolutisht jo. Në pseudonime ishin ato Burimi, Thana, Gjembi, Dushku, Kudiuni, Palodhuri, Lugina e të tjera. Po nuk unë au dhanë. Më vonë pasaj bëra kërkesë të dytë për të mi zbardhur. Por në fund fundit kanë mbetur dhe shumë gjerat pas bardhur. Dhe një më kryesori në këtë dosje është Burimi. Burimi e ka emrin gati në të gjithë në 68-70 fletë, ku do thot Burimi, thot, i ka thënë Destanit. Unë mendoj se ky Burimi ndoshta është një lloj krijese. Nuk e keni zbardhur kur se kush është Burimi, ha? Kur. Dhe jam shumë kurios. Në fakt, në listën që ju keni, që do ta shohim pak më vonë, nuk figuron askund kush është Burimi. Tani, këto letrat që janë, përse janë bërë gjithkohës raporte për ju? Janë bërë pothuajse çdo herë, gati njëherë në javë, njëherë në muaj. Duhet që ta mbushnin atë dosjen. Dhe detyrimisht kështu funksiononte. Ai që ishte me pseudonim ose spioni, duhet i raportonte sa më shpesh. Kishin lënë orën dhe vendin se ku takoheshin. Unë këto nuk i kam ditur, se nuk e pata atë fatin të keq apo të mirë të themi që të isha bërë spion, se nuk më bë asnjëherë ofertë, po e them publikisht ta gjithë, se unë edhe sot mbrapa kur rizitim thonë që ky ka qenë spioni, ky ka përvluar dynjan. Unë jetën time nuk kam thënë gjysë fjalë për njerëj, vetëm këta që më zonë rrugën dhe pastaj unë desha ta akmeresha, duke menduar që ne për burg që për burg. Po dhe këta idiotë që më kanë përndjekur, flisnin fjalët nga më të këqija, hiqeshin si servilat partisë, pa ata kishin qenë në fillim kishin bashkëpunuar dhe me spiona. Do ndalemi në një pjesë që është shumë e rëndësishme, jo vetëm për ju, por edhe për gjithë njerëzit që janë survejuar, gjërmuar, vrarë, së gjalli edhe së vdekuri. Kemi një listë që tregon se kush janë njerëzit që kanë bashkëpunuar kundër jush. Atëre, shohim pseudonimin Dëllinja. Po. Quhet Ali Aslan Cenolli. Ky në fakt është, në fakt emrin ky Skënder e njohin në fshat. Po e kishte Aslan. Në fshatin Menkulas. Po Aslan e kishte në pashaportë, ndërsa këtu thotë Ali Aslan Cenolli. Thonë për emrin e babait. Ali është babaj ati. Ju e njihni Aslan Cenolli? Po ne kemi punuar shumë, kemi ngren, kemi pirë, ka erdhur në shtëpi, kam vajtur në shtëpi, e kisha shok. Ishte gati mosha ime. A e keni pyetur ndonjëherë atë ose familjen e tij pse ka bashkëpunuar kundër jush? Tentova që ta pyes, fola me nipin e tia, por i nipi më tha dhe stan a ju shumë i smurë, dhe në fakt që kur erdi demokracia, ju ka vazhduar i smurë. Ira në themin e ira në tepe, nga mëkatet që kishë bërë nga këto ligësira, se a ju ishte gati kryesori, dhe i ka tre çerek të raporteve i ka dhe na i. Shkojmë të pseudonimi Dushku, i cili figuron i regjistruar me emrin Festim Shqyqëri Begolli. Kush është? Ky më kishin thënë, kisha dëgjuar prej herë që kishte dalë dhe kishte spionuar dhe tjatin kur kishte qenë adoleshent. Ma kishin thënë këtë gjë. Po unë nuk desha ta besoj. Se si të arri djalit të spionoj tjatin, po më thoshin që ky e ka bërë dhe bënin garant. Ne me këtë kishim muhabet se është i kushiri i gruas. Dhe kishim shumë muhabet. Po jo me këtë, po dhe me të motrat, vajza shumë të mira, po e jama shumë groj mire, të njerëkin, halën e kishë, se nuk e kishë tjemen, shumë njerës të mire, dhe shumë respekt, po i jatë i buri mirë ka qene. Nërsa ky festimi, ku e kam ledzuar atje, se unë nuk e dinja, nuk dyshonja të ky, që të më kishë bërë ky spin leke, të aju dyshonja të aji, të Dëllinja, po të Dushku në asim njërë. Kush është Refik Selim Begolli? Ata në shkaloje, se nuk është e pa besushme për mua. Ana shkaloj atë. Është njeri juaj i afërt apo? Njeri i afërt është, po më mirë ana shkaloj se nuk e besoj. Në rregull. Kush është Arif Emin Grabolli? Për këtë të them. Ky ka qenë kryetar i degës të shit blerjes në zonën tonë. Domethënë, 9 edhe 7, 6, 7, 7, ky ishte kryetar. Ky furnizonte gjithë dyqanet të zonës tonë, Devolli sipër. Dhe këtë me Novkja quanin dyqanxhin të baba. Dhe ky vinte në çdo fshat dhe bënte këtë punë. I thriste me radhë këta me pseudonime. Po më shumë e thriste këtë Dëllinjën,
Këta Aslani, që ati e ka Ali, Ali ishi jati, duhet ta shpjegoj mirë atë. Dhe këta i raportonin ati, se si pas atyre që kam dëgjuar, spionët e qonin informacione të rezidenti. Ky ishte në rol rezidenti. Paguheshin të alloj spionës? Unë thoshin që marën 1200 lek, por është mëse e vërtete. E kam vërtetuar para një muaj, se më ka treguar një x person nga fshati, bile se kam dhe njeri unë tim, se si e thirën vonë shumë, edhe e rekrutuan, dhe në fund të kishin thënë, do të të pagoj me lek. Pa ishë shumë buri mirë, njeri punëtor, nuk u para ashtu, po ishi detyruar të veje, tha, unë nuk do të marrë leka, tha, mua mos më jep një lek, tha, se unë e përbaloj. Po jep janë në një allergjiu. I tha, shumë, po pse nuk i more leket? Nuk i mora, tha, se nuk desha të përzije me atë pislek, tha, vetëm u detyruva, por ata po të jep një lek, të kishin bler, tha, pastaj, dhe të kishin për nga ere. Kush është Esat Gjevat Zaci? A, ky më ka befasuar. Pse? Ky është edhe në tërprej fshati dhe ka marrë një kushurirën tonë. Dhe është njëri një pjanec, se tërë këta njërë me vese kanë qenë. Kështu që është një pjanec ky, dhe kur kam lezuar të ti, jam befasuar. Unë nuk ditë kemë bërë mua bete politike asë me një, në kuptimin thjeshtë të punës, të këto probleme, punë i kam bërë, po të bëj punë në dëmë të politikës, po nuk meresha, ishin ignorante këta, si mund të apesha unë në një ignorant, me gjitha të unë kam qenë shumë i kujdesshëm. Unë në mbledhje populli e ngrinja zeri, ngrinja probleme, ama po delja që andej pasaj, nuk u meresha me ato punë. Kush është personi me pseudonimin Hëna dhe me emrin Shahin Qani Meroli? Këtu po, këtu të më besosh, e pata shumë të vështire, deri sa erdha këtu dhe me kohë. Kjo është e kunata, e kunatës time. Kunata ime, nusja e vllajt, këta e ka nuse për vllan. Ata janë motre vllat të dy. Në njëherë del Hëna dhe janë që të dy. Se kjo me që ka qenë femër, ishë në një familje, të themi, e rregullt, e pati shumë të vështire. Ajo ishë munduar të më tregonte mua se si e kishë hiruar operativi, pa asnjë nuk më tha që ajo kishë shuar deklaratë. Kure kam lexuar këtu, e lidha pastaj me atë të kaluarën që thosh, na thiri ky, pa na tha kështu, pa i thash kunati, vajti në komitet partisë, e shumë e shumë justifikime. Kure lexova atje dhe kam lexuar dhe deklaratat saj, bindem në një farmase. Pra, kemi këto pseudonime, Dëllinja, Dushku, Gjembi, Ipalodhuri, Lugina dhe Hëna. Kemi dhe të tjere. Kemi dhe të tjere. Po, burimi nuk është zbardhur. Po, nuk është zbardhur. Kemi Thanën. Shishi. Kemi shpatin që ma tregoj vete. Shpatin më tha vete pseudonimin, a i që refuzovi të marrë dhe leket. A i shë njeri i mirë, njeri i punës, njeri i mirë, me familje të mirë, me tradita. I falë këta njerës dhe stanë? Aty ka dhe të tjertë, nuk janë vetëm këta. Ka dhe më shumë se kaj, që thonë ju. Ka edhe 5 erë më shumë nga që. Po dosja përmban deklarata. Janë 6 deklarata, 4 i ketë, ndoshta i ke në këto materiale. Sabanor ka pasur fshati Menkulas në kohën kur ju... Në këtë kohë shkonte gati rreth 1000 banor. 1050 banor. Gjysma ishin spion, spiononin njëri tjetrin? Po, unë ma merë mendja, spion që pagoheshin kanë qenë shumë. Ndoshta ka qenë 20 vetë që pagoheshin me 1200 lekë. Këto gjëra i kam mësuar më vonë. Atëherë s'desha ta besoj se këta paguhen dhe marë janë 1200. Se nuk e thoshin, se po ta thoshin, një vind të operativit, kush e tha, operativi e ngoste në dru dhe japte dhe fletë pastaj për ta përndjekur. Nuk e thoshin, po në fshetësi e thoshin që këta paguen e janë 1200 punë e tyre. Kuptova. Kalojmë në pak minuta sugjerime komerciale dhe kthehemi në studio me mua dhe Destanin. Jemi rikthyer në studio me Destanin, kam edhe një letër tjetër të cilën dua ta ndaj me ju, në fakt është një raport më i gjerë i datës 19.3.1980, ku shkruhet, duke biseduar për punën në Jugosllavi, Destani i thotë se po hyri Bashkimi Sovjetik në Jugosllavi, neve na ka marrë, kemi mbaruar, ne thonë këta do të luftojmë se kanë frikë që të mos hynë këtu, inshallah bëhet çdo gjë e keqe se po vuajmë, nuk është jetë kjo. Këto janë fjalët tuaja, i keni thënë ju këto? Ndoshta pjesërisht edhe kam thënë prej tyre, jo ka të zgjeruara, po mund të kemi thënë se atëherë, jo vetëm unë, që thosha kushti që të prishemi me Jugosllavinë, ndoshta dhe me Bashkimin Sovjetik, por kishin frikë komunistët, kuadrot të tërë, atëherë u tronditën.
kur dhi titua se valatiton e itin si mikun e Shqipërisë. Shikot çfarë ka thënë BP, po? Me pseudonimin Dushku, po? Në datën 22/10/79, për ju, isha në pazar dhe shita kalin. Po ja more burim, e shita kalin, po sot në këtë pushtet duhet të shesësh edhe trupin që të fitosh, se këta nuk të japin gjë veç ka mxikut. Kjo është e jotja? Që nuk t'i jepnin gjë, nuk t'i jepnin. Këta e ke thënë ti? Kjo është e vërtetë. E keni thënë ju këtë? Ndo shta fjalë për fjalë nuk më kuptohet. Kalin e keni shitur? Kalin po. E shita kalin se do të bënja mbas një viti bara shtpinere. A mund të shitesh e një kal në vitin 79? Po, atëhere ishte pazari. Më 80 e njëshin, u të ofëzua në baktia, po këto kafshet e druve mbetën dhe për një farë kohë. Në 7/11/79, faqe 31, ju keni thëmë po këtë gjë, kam frikë se këta jo vetëm për shtëpin do të më pengojnë, se ja edhe shkollën nuk ma dhanë, në punë që duhet të isha nuk më vunë, po të kam thënë që do të durojmë se do të vijë koha e të drejtojmë edhe ne. Që kam pritur të vijë ndryshimi këta e kam pritur gjithë jetën. Në 79-ën. Gjithë jetën, ne më pare, 79-ën e më vonë. E kam pritur të gjë. Por, kjo, thënë atë lidhet, unë po tregoj një fakt më shumë se sa ajo. Dhe këtu kemi të bëjmë me një, e kam gjetur në dosje, dhe është pikrisht kjo fotoja e vitit 1976. Po. Është kjo. Po. Dhe këtu është një dorë shkrimim. Po, ky është një dorë shkrimim. Po. Dhe unë si ndërmend, se atë ditë unë kam qenë në punë. Groja ishte në punë. Vjen në shtëpi dhe po merresha me sistemimin e duarve. E druve. Po. Më thotë babai më thret të kërkoj në te porta. Tha shtoj le të vijë, se nuk kisha kohë. Dhe në këtë kohë më vjen një nga një fshat fqin, nga fshati Braçaj. Përderi sa im ka kërkuar falje mbas viteve 90, nuk po jatë përmend emrin për etike. Po qarë më thaj dhe qarë i thash unë, janë pikri ishte shojtura këtu. Sikur ta dinja unë, se ata një ditë do të ma vjedhin në tër format, dhe këtë ma kishin vjedhur në gjepi i mbrasme, në blokun, që mbanja ditë e punës, dhe shkruan në formë ditari, shkruanja në ngja. Dhe ato janë të shojtura gjitha atje. Dhe tashi, ku do mund të lindë dyshimi, po kush ja ka marrë destanit aty? Po me të drejtë, unë vetëm se në miq vinja, apo në shtëpi, apo në një rast, dhe atje ku punomim, kur mund të linja gjaketën, ose kur bemi në një. Se kush e ka marrë, për mua, ndoshta ata të dosje, s'kan material, se kush e ka marrë, unë për të nuk mund të them dot. Se më vjen rëndët i vegishtin njeriu, se bëj një mëkat. Po, kush do që ka qenë, në një farë mënyre ka patur të bëj me nene, një miqësi dhe e kam të falur. Çfarë ka thënë operativi i zonës, Arben Skëndo, për ju në Korç? Çfarë është ky raport që kemi tani në sfond? I vitit 90. I vitit 1990. Më përpara duhet të bëj një apel dhe për dosjen dhe për ta parlamentarët. Unë them do të ishte në të mirën të demokracisë, të lirisë, të standarteve që kërkon Bashkimi Evropian, që dosje të apen pa kufizim. Jam dakord me ato që përbëjnë sekret shtetëror, s'ka në lidhje me njerëzit. 30 ca vjetësh? Ato duhet ishin hapur, por duke ka mbetur kanceri, ka mbetur brenda. Unë them në qoftë se do hapen, shumë janë goditur. Nga mëkati që kanë, shumë janë goditur. Unë më vjen rëndë të them këtu, se kam patur respekt, po shumë në fshat dhe shumë që një unë janë goditur se nuk e përbaluan dot. Unë di që njerë i tha tashi, unë rojt kam srojt kam. Erzuan e më verogjen, unë kojt që të rojt. Ma ka thënë me goje. Ju survejoheshit më shumë nga sistemi edhe sepse ishit kushuri me... Sami Danglin. I cili? I cili të rjetën e kaloj në burki. Zoti Danglia, çfarë mendoni për ligjin e hapjes së dosjeve? Për këtë ligj që thuhet që është bërë së fundmi nga Parlamenti Shqiptar? Është gjëja e mirë që është bërë, edhe pse nuk është kone dorë. Është evonuar, po më mirë vonë se kur. Po për çfarë shërben sot? Ku ti shërben sot? Kjo sot shërben që të mos spekulohet me këtë gogol, po i mbajnë dosjet si gogol, dhe pikrisht ata që kanë qenë ish pasusit
të kësoj diktature të rrepte të egërt, pikrisht ata po bëjnë sot demokracinë. Përse unë nuk jam dakord që ata të jenë në këto postet të rëndësishme. Përse është e rëndësishme për ju të tregoni në publik dosjen tuaj? Kujt ja tregoni këtë dosje? Unë ja tregoj një herë të gjithë atyre që mua më kanë quajtur spion tërkohë, edhe mbas të ditës. Ata nuk jetojnë më. Po jetojnë të tjerë, jetojnë trashëgimtarët e tyre. Tregojnë dhe shkruar një opinion i keq. Po trashëgimtarët e tyre nuk kanë shumë interes për atë që kanë pasur prindrit ose të afërmit. Kjo të thashë spekulohet me këtë ka spekuluar politika të mërësisht. Dhe dosjet duhet të ishin hapur. Tashi kjo është një nisë me mirë që unë e përshëndet. Dhe duke përfituar nga dalja këtu i bëj apel të gjithë të përndjekurve, të burgosurve, të rashëgimtarve të tyre, që dinë për strukturat të asoj periude, të operativit, të etusëve, të gjykatësve që kanë ushtruar terror mbi këtë kategori njerëz, ata duhet i bëjnë publik. Dhe marrin vetë goditje, ikin vetë nga parlamenti ata. Ndoshta. Ikin vetë nga parlamenti, përse, se kanë shumë mëkate. Përse i keni shkruar një letër Ramiz Ali, se kam fjalën për letrën që është në sfond? Është vazhda e letrave që unë, kur e mbylla këtej që e ndava mendjen se unë jam për arrest, për burg, unë zgjodha si rrugën e fundit ishte kjo. Dhe në këtë letër, dhe në tjetrin që do pasoj më pas, që kam dërguar zyliftar Ramizit, e të tjera, unë, një person që më ka ndjekur, përndjekur të rjetën mua, ka dhe informacione dhe informata nga më të ndryshmet për mua. Ka qenë dhe kushiri, a i kështë dhe personi që ka dalë dyerë dëshmintar në babajnë kur është arestuar në vitin 1951. A i është kushiri rionë, nuk ja them emrin. Kjo është jo mos e thua emrin, po kjo është edhe një nga gjërat se përse jemi sot bashkë. Po. Letë mos ta përmëndim emrin, nuk ka rëndësi. Po. Ju jeni ndjekur dhe spionuar më shumë edhe nga njerëzit e afërm, të ngushtë, apo jo? Unë më duket se kjo është një gjë shumë e poshtër, po e them, se autoriteti dosjeve ndoshta ka marrë udhëzime që rreth personave që janë përndjekur, që janë burgosur, të vijen në dosje njerëz sa më të afër, dhe ata që kanë qenë kryesorit, që kanë marrë vendime, për që u shkonte fjala për të na përndjekur, për të na goditur në tërë format, ata nuk dalin. Por, unë kam gjetur në dosje, dhe ka shumë emra atje, dhe më lejo të them, me një nofke, apo me një emër të vetë patriotët. Edhe thotë, patrioti Gjergje, patrioti Ale, patrioti Ame, këto janë mbi emra, meja për shemë është mbi emër, mira. Kush është mira? Është njëri i afërt i juaj? Jo, nuk është i afërmit tonë. Në një farë mënyre jemi lidhur, ata krushti e sapi, është më unë nuk po ja them emrin. A ju na ndjek sot dhe le ta kuptoje. Është edhe ka dhe me atë iniciale na, është një mbiemër Ametli. Dhe po të tregoj një rast për këtë, është shumë për tjeshur dhe shumë skandalos. Unë vija kërkonja ca të dhëna për djalën në kosh dhe shata dërgoj në shkollë, unë e shok korik, ishte hedhur një palto si para ime, një palto këpucën e dorë, e më takon mua. Se më takon? Se informatat ja jepin atat lagjes, që destani sot do të ike koshët se ka këtë problem. Dhe ata i kishin nisur, a ju më priten koshë mua. Më doli para kjene e mamoravës, e më tha, mo destan, tha, me këto këpucë, tha, vishen këto, tha, bejnë këto këpucë, dhe më shkovi mendja ta mamë, si ajo, ato i tregojnë në kohën të luftës, që vala, Anglezi, audhi, këpucët me një kembë e ku të di unë, edhe ajo ashtu. I thash unë, po këpucë katër magazina, i thash ajo ruar, i ke meri këpucët atje ndroj, meri këpucët të mira, pas ta atje komunisti, i thash unë, kushti imban këpucët ty. A mendoni se jeni spionuar dhe përndjekur, sepse jeni kushuri i Avzit Dangëlis dhe i të famshmit Sami Dangëlia? Mund të më thoni sa vite burg dhe liri ka bërë Sami Dangëlia? Avziu ish kushir i babaj që ne kishim ikun më të afër. Do me thënë në darkje dhe dreka kur vinin miq, Avziu ne kishim aty. Po edhe babaj juaj ka bërë burg. Babaj... Edhe nëna? Po. Edhe nëna? Jo, nëna jo. Po, sa vite burg bëri babaj dhe si ishte historia e nënës? Nëna ka qenë mësuse në vitet 50-51. Babaj ju arestua në vitin 51. Se u arestua babaj? Babaj me akuzën, valla kishte, ka disa akuza. Sa vite burg bëri? A i bëri 5 vite burg. Kanë zjerë kromë. Ku? A ishtë dënuarë
në fillim me 115, pastaj me 15 dhe në fund bëri vetëm 5 vite burgi. Në burgjisë duke nxjerr krom. Si e vazhdoi jetën më pas? Jeta më pas ka qenë ashtu. Si thuaç jo normale, me përndjekje, me kudo që të vinte ai. Vinte ai roja i fshatit, i thoshte, jo e ka shuar kalin këtu, jo go marrin këtu, e thristin në mbremje, pastaj ne nuk e lejmë të vinte babai, vimim ne, vëllai më shumë përballej me ata të fshatit. Po kush i juaj i afërt Sami Dangëllia, sa vite burg dhe liri ka bër? Sami Dangëllia është histori më vete. Më thuaj dy fjalë për të. Sami Dangëllia hyri në burg në vitet e burgut, po. Sami Dangëllia hyri në burg në 8 dhjetor të 44-s. Por para kësaj date kishte qenë student në Akademinë Ushtarake në Romë, për oficer. Aty ishte një ndër studentët më të mirë. Unë kam siguruar dhe foto me atë uniformë që ka qenë aty. Atje ka një histori shumë të çuditshme. Në Romë bëhej një festë, Italia kishte një festë, si festë kombëtare, dhe u jepnin studentëve dhe 300 studentë shqiptar duhet putin flamurin italian. 30 e puthën. Kur vajtit e Samiu, Samiu tha për respekt, po ve vetëm dorën mbi të. Unë kam puthur flamurin shqiptar dhe nuk puth tjetër flamur. Sigurisht edhe flamuri italian duhesh e puthur se po shkollohesh në një farmë. Po jam e mjaftueshme ish. Dakor. I vuri dorën për respekt tha. Domethënë vlesh shumë. Pastaj çfarë ndodhi me të? Mbas kësaj dolën e 30 të tjerë, më duket se një ndër këta është Kajo Karafilo se Vasil Çantu është njëri nga këta. Po. Po ta shoh atë në ato materiale të gjej. Po, s'ka problem, po. Po. Këta 30 që nuk e puthën flamurin, fashizmi ja nisi në Verozhës me letër. Se Verozha punonte edhe me fashizmin. Ka të dhëna shumë të sakta. Ja dërgovi dhe këta i dënuan, këta 30 të ca i dënuan me burgim të përjetshëm. Ku? Këtu në Shqipëri. Në Shqipëri. I përzuri, këta 30 i përzuri Italia. Dhe këta të 30, e me Verozha, unë kam një listë me 25 veta, që këta i ka dënuar me pushkatim, i ka dënuar me burgim të përjetshëm, edhe Samiu me burgim të përjetshëm në këta futet. Pra, kuru dënua për herë të parë? Më 8 dhjetor të 44-s. Ndenti një vit në qeli deri 45-ën, u bëj o paketa e ligjeve me asambleja 45-ës dhe e dënuan. Atëherë e dënuan. Më pas? Pastaj e dënuan e 2-3 herë të tjerë dhe vdiq në burg në vitin 1987 pa dalë një ditë në burgu. Sa vite burg bëri? 43 vite i gjallë dhe 9 eshtrat. Si? Edhe 9 eshtrat, se në atë 6-ën ja morëm eshtrat. Ku i gjetët? Në Shënvasi të Sarandës. Kishte njerëz që e dinin se ku ishte? Po kishin të burgosurit. 43 vite burg? Po. Dhe sa vite liri? Se hynte dhe dilte nga pas? As njerë liri. As njerë? E sat qoku, ka qenë burg me atë, dhe më ka thënë, o e sat i kishtë në Sambia, nuk e di si është liria. Nuk e di si është liria. E të tjera kam shumë thënë, kam bërë pra të tre përkujtimore. Një kam bërë në fshat dhe dy kam bërë në muzeun kombëtar, me shpenzimet e mia. Se ata njerëzit e ti të vëllezrit më vonë kanë vdekur edhe nipra dhe ata u persekutuan, u përndoqen, gjemën i bënë, deri më 90-ën, edhe nuk e marrin dot veten. Edhe ata dhe të gjithë shtresa e burgosëve persekutuar janë në aftë të madhë. Dhe një dëmë shpërblim që a njojti ligji në deri më 2011, do me që kishin kaluar 20 vjetë, unë kisha marrë vetëm një kest me vlajnë dhe me motrat. Që të dalin thënë, pak... Do dalë të politika, që politika ka parë me përbuzje këtë shtres, këtë kategori. Dhe kjo u vërtetua, mënajte dyshin ishin disa deputete, 10-12 deputete nga shtresa jo. Mënajte 6 u fshin të gjithë dhe nuk kisha asnjë. Sami Dangëllia me 23 vite burg, është i vetmi që ka bërë kaj shumë vite burg në Shqipëri? O, jo në Shqipëri. Po edhe më gjerë. Po në botë më. Në gjithë lindjen po, komunistën. Po. Bëje publike. Ka aty thotë mbi 30 vjet. 30 vjet burg. Sami Dangëllia 23 vjet burg nga fshati Menkulas Devoll. Po, tregoja kamerës, le ta shohim. 43 vjetë, po, 36 vjetë për 30 vela e Emerald. Ka shumë me 36 dhe me 38 me 20, ka shumë Shqipëria, shumë po, Mandela. Po Mandela, si Sami Dangëllia, nuk ka bota. Ne, se Mandela është një, Samiu është një i vetëm. Bota. Të themi dhe diçka të vogël për publikun. Si që shikoni, Destani është njëri energjik që mungon edhe të rinjë shqiptarë. A mund të më thuash diçka dhe veçantë, shumë të bukur dhe shumë simpatike. Sa vjeç je sot, si fillim?
Vite thon nuk u tregohen, kështu themi në një fjalë. Kështu po. Unë më 15 mars i le 77 vite dhe shkoj për 78. Inshallah në atë moshë të mbroj dhe diplomën se e kam lënë për të lashet arsyet që kam patur në gjykata me politikën, këtu me probleme familjare. Ktu desha të dilja. Do mbrosh diplomën. Pra do diplomohesh për herë të parë 77-78 vjeç. Për shkollën e lartë për herë të parë. Dersa për të mese, jam diplomuar dyherë në gjimnaz dhe në shkollën e pikturës në vitin 1975. Për çfar do diplomoheni dhe ku? Unë shkollën e kam për agromjedis në Kamzë. I kam mbyllur provimet, biles evonova diplomën se unë desha të bëj një diplomë me projekt. Me projekt do të tabelibër, më takon tabelibër, se unë diplomën s'më ka yrë asnjëherë në punë për punë. Unë jam njeriu që nuk kam firmosur njëherë në bordero shteti, apo të jem në një institucion ose në gjë. Edhe para 90-s dhe pas 90-s. Pas 90-s e gjithë... Çfarë teme keni zgjedhur për diplomimin? Lufta kundër erodimit të tokave në kaskadën e Devollit të Sipërm. Kë keni udhëheqës? Po kam një dy pedagogje, që më kanë shprehur dëshirën, kam dhe në Korçë një mikun tim inxhinier, edhe ai për mjedisin. Me pak fjalë, keni bërë mësim normal me të gjithë studentët e rinj? I kam ndjekur në mënyrë të jashtë zakonshme leksionet. Kisha një shoqëri të shkëlqyer. Po në seminare përgjigjeshe? Po, po. Dhe po, i kam marrë të gjitha kreditet dhe mbete tash i vetëm të bëj diplomën. Diplomën, po të kisha bajtur me provime, kisha marrë, nuk kam dashur të marrë diplomë me provim. Ose plegjaturë që thonë, që përmendin studentët. Çfarë thonin studentët në klasë kur ju shihnin? Kurdo? Studentët, çfarë thonin në klasë kur ju shihnin? Studentët kanë vajtur me vonesë, kanë vajtur gati 20 vjetori, po mbaronte ai semestri i parë. Dhe kur kam hyrë pak me vonesë atje, se nuk më regjistronin. Pse? Kish 40 vjet që kisha mbaruar gjimnazin. Edhe? 65, 2005 ishin 40 vjet. E pa atë dëftesën të pjekurisë, po? Do t'i themi neve, po? E pa ju shefi zyrës i personelit që merej me këto regjistrimet, ja bërë i këshu, e ngriti dorën, tha, po kjo ka 20 vjetë, më tha ti, duhet bësh provime prap, po prap i bëjtha shumë. I bërë e provime? Jo, prap, i ki këtha nuk u, unë kisha dhe diplomën tjetër, kisha ati kisha mbarua shkollën e pikturës, më 75-ën, edhe ate kisha marrë me vete, po unë i tregova atët gjimnazit, edhe si më tha, jo, unë dola në ndritare në katin e parë të universitetit dhe po mendohesh atje. Nuk e di si u bëra. Në këtë kohë më vjen një pedagog që ishte nga Antona, një myslim osmani, do t'ja them emrin se jam shumë mirë njojtës, njëri mirë, unë me të vëllan të i kisha mbaruar gjimnazi në Bilisht. Edhe ai djali mirë, mëson të mirë. Dhe të dimoj për registrimin. Qarë kjetha. I tha mund këtu. Ai kishte një profesor, një mikun e vetë, me shumë influencë në gjimnaz, në universitet, më falë. Ishtë njojtur, kishte peshe. Me pak fjallë, a i të ndimoj për të registruar? A i më mori për dore, më shpuri, ati registroj, i dha urdhra ju gati, registroj dhe stani, dhe më registroj. Dhe unë pre andej shkova aty me vones, do mbaron leksione, do mbaronin, dhe kur dola, më odhi kraun një shok tim, edhe ju ishte mi vogël se unë, e më tha mos u mërzit dhe stani. Ty të inkurajot për vërnetin që ke. Por, të nesër me në tasoj dite, më tregon një shokja ime, që do t'ja përmend se kam shumë shokjet mirë, një Mirela Deda. Punon në polici, aty ka punuar. Edhe më thot, o Desta, ne vendosëm 4 shoqe, tha që nuk do të vazhdojmë i shkollë, na duke vështira. Ama kur erdhe të i tha vajta, i thash babit e mamit, i thash e kështu, një na devolli. Ka erdhur tash i tha dhe eshtë në këtë moshë. Dhe ti na ke frimzuar, tha. Dhe ti jemi shumë mirë njojtës. 3 vjeçar sistemi, apo 4? 4 vjeçar. 4 vjeçar. 4 vjeçar, po. Shumë frymëzuese dhe shumë e bukur historia jote. Unë falenderoj shumë që e bëre publike dosjen tënde dhe që erdhe këtu për të llafosur me historinë tënde personale. Vetëm, më premton që unë do të vi me kamera të dëgjëroj. Vetëm dua të bëj publikisht këtë deklaratë. Më premton do ta bëjmë publike atë deklaratë. Më premton që do vi të dëgjëroj kur të diplomohesh? Po patjetër. Kjo është deklarata që është vlerësuar më shumë nga ekspertët të degës së brendshme. Dhe kjo është një kushiri i gruas time dhe quhet Driton Begolli. Dhe? Deklarata e këtij u vlerësua shumë. Dy deklaratat më parë u quajtën si të paplotësuara. Kjo u vlerësua shumë. Edhe është ajo lloj deklarate. Ta dinë shqiptarë çfarë lloj deklarata bëheshin. Dhe çfarë thot atje ai? 1000 e një budalleqe.
Kjo deklarat është për të të futur ty në burg. Po dueshin 4 deri 6 deklarata. Dhe një prej tyre ishtë kjo. Pasaj lëshovi dhe ajo shemja që e përdora unë. Qartë, kuptova. Ajo kunata e kunatës. Kanë qenë dhe të tjera. Pas ka qenë rrethuar me njerëz shumë të mirë. Jo, po në ignorancë të jesh me si ignorancë e çfarë do të presësh? Shumë falinderit që më tregove dhe më rrëfeve historinë tënde. I falenderoj të gjithë dhe përfitoj nga rasti të kërkoj ndjes të gjithë trashëgimtarve të këtyre emrave që përmenda kështu, po isha i detyruar, ata janë shumë të mirë, të përfitojnë nga këto që të mos përsëriten kurrë lloj spionlleqe të kësaj natyre që të shkaktojnë njerëzit shumë fatkeqësi. Dhe me historinë e Destanit, hapen ose nuk hapen dosjet, ne do të shihemi prap të shtunën tjetër me shkurtë Shqip.